Një nga problemet që nxori në patër me të 26 nëntorit 2019 ishte edhe rreziku nga depozitat e ujit që janë të vendosura në tarracat e pallateve. Ndonsa kanë kaluar më shumë se 2 vite nga fatkeqësia natyrore, numri i tyre në Durrës vijon të mbetet i lartë. Grupet e vlerësimit të dëmeve të tërmetit në teren përfshin edhe këtë problematik. Sipas tyre, rrezikohet struktura e pallateve pasi depozitat i japin një peshë të shtuar, por edhe i amortizojnë ato. Në përgjithësi, ndërtesat e para viteve 90 kanë gjetur këtë zgjidhje duke instaluar depozita në tarraca, ndërsa nuk janë të përshtatura në strukturë për të mbajtur sasi të mëdha. Nga ana tjetër, hekuri i hollë në përbërjen e tyre është dëmtuar me kalimin e kohës duke mos përjashtuar edhe rënjen. Megjithëse janë hartuar dy propozime të viteve 2017 dhe 2018 nga inxhinierët, njëkohësisht dhe pedagogët pranë Universitetit Politeknik, mbi rrezikun që u kanë nosur qytetarëve nga depozitat e ujit në tarraca, duke ofruar edhe zgjidhje, situata mbetet problematike. Këto depozita janë montuar në mënyra jo profesionale dhe nuk janë të kolauduara nga strukturat përgjegjëse. Mos vendosja dhe mos montimi i tyre sipas mënyrës uniforme dhe kritereve teknike çon në rrezik shmëri të lartë për shkatrimin e banesave, ku soletat mund të përfundojnë në efektin domino nga momenti kritik që kanë arritur. Edhe progresioni i ndryshkjes ndikon për periudhën 20-30 vjeçare të ekzistencës dhe kthehet në vetë shkatrues për strukturën mbajtëse të depozitave, duke kërcënuar më shumë se të gjitha fenomenet e tjera. Për banorët e kateve të larta, depozitat janë shndruar edhe në burime konflikti me familjarët e tjerë të këtyre pallateve që kundërshtojnë mosheqjen e tyre nga tarraca. Përballë kësaj problematike, Bashkia Durrës nuk ka gjetur ende zgjidhje, duke lënë qytetarët të përballen vetëm me këtë problematikë, e cila deri më sot mbetet e hapur.